me rastin e një majt që njëhet si ditë ndërkombëtare e punëtorëve sot në Prizren për fat të keq, protestës së sindikalistëve u përgjigjen një numër shumë i vogël ku ishin në sheshin e këtij qyteti në Shatërvan. Gani Regja, kryetari i sindikatës drejtimi i lëkurtarisë në këtë rast, ai ka veçuar faktin se privatizimi ka shkatruar ekonominë e Kosovës. Punëtorët janë në gjendje të rëndë dhe janë larguar nga puna pas privatizimit të ndërmarrjeve. Janë mbi moshën 55 vjeçare dhe askush më nuk pranon të punësoj. Ne kundështuem modelin e privatizimit. Ashtu veproi edhe Bashkimi i Sindikatës Pambare. Të mos na kundështoj me modelin e privatizimit. Ky administracion e shkatroi tërë ekonominë e Kosovës. Mbi 80.000 punëtorë, 80.000 punëtorë na larguan në udhën në rrugë, na lanë pa kurfar ekzistence. Të nderuar kësaj ish gjendate klasës punëtore në kanë shkel drejtet tona. Neve që do ditë më tepër na përkeqësohet të gjendja dhe derisa për fat të keq qeveritarët tanë kanë bërë lukse të mëdha, kurse punëtorët po jetojnë në kushte të mjerueshme, ka potencuar ai sot në Shatërvan. Gjendja është shumë e vështirë. Si të bëjmë sidomos ato që kanë mbetur punë nga privatizimi, ta vetë mëshirën e Zotit kanë mbetur. Me çfarë kërkesa sot keni dalë në protestë? Si do të jenë ato? Kërkesa jem po më nau që to më nau paguë çka kanë mbetë borxh. A ke pyetë? Edhe gjykata supreme çan nëpërmjet gjykatës, edhe do të paguë me krye ato problemet e veta. Kërkeset me dhe në pensionet para koshëm dhe të rikëthejet kjo privatizimit të rikëthejet dhe një janë në qyrtim. To janë kërkeset tona. Ramadan Bëtyqi, pjesëmarrës i protestës së sot, me tregon se si ish punëtori Kosova Transit tani më merr vetëm 83 euro dhe kjo na ka sjell në gjendje të rëndë, ka potencuar ai. Pensionet do ta për barnas dalin ato. Kërkush si interesohet për pleshni, vetëm për gjepat e vetë. Ju keni punua më herët ku? Unë e kam punu në Kosova tash 43 vjetë, 83 evra marë pension, 75 për marë në tash ka s'kem punu. A me dënë se për ju shkelet të drejtë? Pa, shkelet ma veç mëna në fit mëna mitër. Ato e pare tona, dhe kënë shtetit të skërkujna, blisht një pare tona këmë. Protest ishte me pak protestues, por një sinjal se gjendja e ish punëtorve është e vështirë dhe shumë rëndë dhe kërkon një trajtim më serioz nga qeveria e Kosovës.